O qimi, qimi po jara tola në balkona, vlajmë të të gjoja më mirë se rëmuj në shpi fest e sapi. Po jara vlajmë jo, dola në balkon se po bëjmë fest, po të them, po këtu kërcet kapsola, po vim të tarera kinezara. Jo. O qimi, një sekund bëllë e vlase, po më bje linje dytë. Hajtë se flasim. Drumbaja, po kjo që do kjo? Unë s'flas me këte. Alo, urdhëroni. Alo. Po? Gushje. Kush unë ara? Po kush unë ara? Kush e ti ara? Drumba, drumba. Drumba kush? Drumba, drumba. Drumba kje dhe emrin dhe mbi emrin tjera. Jo, jo, botigol, drumba botigol. Drumba botigol, kush për i kolara? Drumba botigol, ti va mu mbi emri. Nuk të njo, drumba. Drumba, me lami, me lami. Drumba do shumë ty. Nuk do shumë, drumba. Nuk kam dashuri, drumba. Një drumba që pata vdic. Di drumba, ku di drumba? Sijara? Dij drumba! Kur ara? Kur vdic drumba ara? Jo, dide, dij drumba, dide! Ore, kush je qa do ara? O, ja, du, posh bia jote, posh bia jote! Posh bia ime, posh fisi jote qa të përban pragu i shala! Posh ti, posh qeveria, hap një kutit, ose largohu drumba! Melami, posh pja jote, posh pja jote. Ku posh pja ime që a thuara? Ajde këtu, të kam shumë malë për ti, shumë malë. Mos folë kështë gjerash telefonë, që a malë i thuara? Ore, ore drumba, verë jemër malë i cena fute brandara. A Melami, ka lek, lek për ti, lek. Nuk kam nevoj për lekun, kam lek vetë. Ajde posh, e kam, e, dolar, dolar për ti, dolar. Ke dolara? Dolar. Hajde lartë, po deshe. A Melami, ka euro, euro! Erdare, unë për se me erda t'i thua, s'po me revidet t'ani. Ore, erda! Erda, drumba, erda! Mama, kam lënë derën apur, kujtë se është greku vërdal, në bylle! Drumba! Dhe ku të di? Ku i ero, ma që këse na kishë marë mali? Po, pëse s'vjen lartë bashkë me valigje? O, valigje, zhumë rëmë, dimo bakë e zhumë rëmë valigje. Pore, vlaj, im të dimoj vlaj, o, pëse është ka që rëndë kjo, ore? O... Se sarin e me Mozambikut më ke prurë, ore? E o, kushuriri mu, kushuriri mu, Mozambik, ma gumba, ma gumba. Mu kushuriri tu? Kushuriri mu, ja tu. Kushuriri tu mu? Ja tu, mu tu, mu tu. O të hashe të fryesh i shala. Kjo ka ti kushuriri mu, Mozambik. Qare është kje? Ma kumbo? Me kësë jenë lesherë e ma qokë. Jo lesh, jo, ma kumba kushuriri mu, abe, a ma kumba! Ma kumba! Mi ma kumba, bik, alo në përda, alo në përda. Kushe shkëjara? Uru baba. Uru mama! Ullu baba, ullu baba, falimneri, falimneri, ullu baba. Ullu baba. Qa me ke prur këtu, ere? Ma këmba, ku shumë i mu, futbol shumë mirë, unë shes dy këte, shes mu të dy për ty. Ty nuk të njofu, sa ke pazarin e këti? Pazarin e këti, dy pyrek java. Dy pyrek java? Do të shikon. Sa kile është kë? Pa shive, shive, shive se bukur. Afro, afro, shive. Ullu bara këta këti? Orë si bidea. Afro njështë, avash njërë, avash. Hapi që këdhe me të qa bën kë, qa bën kë, ala! Qa bën kë, ala! Magumba, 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 humba, rarara. Shiko se do thamë, do thamë të rambash në derë, mërë vishë, ala! Magumba, do të zhumë bukë, zhumë i, do të darë zhumë i. Hapi që këdhe me të... Uru këmë e këtë. Ali, bërë dhe ka. O, ba, si me pas ka dhe me, si shkollë me korru shpjo denzë kë, ala. Sa kile pëshon kë? A, kë pëshon 250 kile. Kë 250 kile, re?
Dale ta shof shikra. E por 180 i peson vetëm flogu këti, se kjo 20 kile është. Po mira. Hajde më lu, hajde më shumë gërë. Kika dhe i kasa. Hajde më kua. Nuk patët një berber në Mozambik ta qetlit, hërë, shumë asole. Unë që dhe të dy, për dy, ekipi jo shumë një du. Ty së të një unë, ty nuk të një, këta do të marë. Sa e ka pazarin kë? Kë dy bire kilja. Dy bire kilja, 250 kile me dy bërek, marim pesën e qëjmë të zero. 700 bërek kërëra? Po pësere të tha njëri që apë bërektore unëra? A e t'ka pazar, nuk të njo pa pazar, nuk të njo ty. Nuk me një pa pazar ti mua? Jo, do t'a ullim qik pazari, se fukare një sapi, drumba. Ja, ullë pazar, ullë pazar. Sa do t'a pëjmë? Po, do t'gjith blok. Do t'i qethish flokët këti, se s'kam ngetë mbaj këte unë, këtë do një fuqi shampare. Unë me këta kësora ma. Usi këpa nga da. Unë me në kalën me dhere këta. Unë baba, unë baba. Tala minjën, unë baba. Ky fu pas një mirë. Ky nuk di shqipa. Unë baba t'i këllo. Di shqip kjo për jore. O, ti, jo vete shqipa, ke këto. Edhe këse, ja, ne bëjmë qefi ty. Qa qefi do më bërimo? Ne bëjmë qefi ty. Are më ku tere uru, mama? Qa të bëtë, bre? Që nuk e lek, që nuk e lek? Qere, di dhe ti pune leku të ra? Uru baba, uru baba. Drumba, sa do t'allem t'a marim? Uru baba të keqen, gjan, gjan. Uru baba, uru baba. Po me topin qa ti të bëjkë? Uru veta. Gjithi me dhe i du bëla. Hale më gjerë. Hale, gjithi me dhe. Po. Hale më gjerë, du uru. Topi, gjan, gjan, qa ti të bësh? Uru baba. Uru mama, ha? Uru mama. Jo, jo, pis, pis, kak! Makrumba, makrumba! Pis, pis! Makrumba, makrumba! No, no, no! Makrumba! No! Makrumba, makrumba, di! Urri me të da! Ore, ti, qa ti bëj këti, ere, amanire? Qa ti bëj këti, unë, ere, drumba? Unë të zonë atishit mu, unë du, ty, dy, për dy. Dy për dy? Të kë, dy shqip, dy shqip! Një sekund, ani, se këta do t'a qef, do investoj të kë. Ky tabelet pjestimit e këndryshon e la, do prer flokët e, pasaj do shumë pun kjo e la. Nuk e marun këta, ky do shumë pun. Veç... Gudin zhip, zhip. Veç shqip. Du laf, du laf. Du laf e. Du laf, du laf. Du buk. Du laf, du buk. Du laf, du buk. Du uru baba, uru baba, uru baba, uru baba. Uru baba. Uru baba, uru baba. Dale njërë, dale njërë. Ta shi, du buk apo dy buk, se ka ndryshim. Du buk, dy buk, unë një këtë du buk, futbol dhe. Shumë është du buk, shumë është du buk. Me gjitha te, këte duhet të shojmë në dy këndvështrime. E para, në këndvështrimin e par, dhe dy, pse jo në këndvështrimin e dytë. Dhe këndvështrimi tretë, se unë do i vestoj shumë të kë. Do të amartë punoj të sakote palati, të riroja atje dhe të ngrej laqë. Në regull? Lopat shumir, lopat shumir. E për lopatë shumir. Nisu për palat se do të qetë. Vrap! Uru baba kile në më. Uru të du buk. O, du buk, du buk. Uru me këta. Dani. Tani do buk. Po ka viti ri, du buk. Do buk ti. Buk s'ka. Aj tani qik baklava që ka për plakat je. Nisu ri. Baklava! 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 Baklava!